Anija me armë kimike nga porti i Latakjas në Siri do të mbëri në Gjoja Tauro, në rajonin e Kalabris në Itali. Lajmi është konfirmuar nga Ministri Italiani Infrastrukturës dhe i Transporteve Maurizio Lupi. Porti Italian do të shërbej si vend transit ku do të bëhet edhe transportimi armëve kimike siriane, nga anija Deneze apo Norvegjeze në anijen Amerikane Cape Ray, ku do të bëhet edhe më pas shkatërimi i tyre në detë është zhidur ky port në Kalabri pas i konsiderojt si një nga zonat më të sigurta dhe më e thjeshtë për të pasur situatën në kontrol në rast protestash apo manifestimesh. Lajmi është konfirmuar gjatë audicionit të Komisionit të Jashtëm dhe të mbrojtjes nga Ministre e Jashme e Mabonino, Ministri Infrastrukturës dhe Transporteve Mauricio Lupi dhe Drejtori të përgjithshëm të Organizatës për Shkatrimin e Armve Kimike, Onak Ahmet Uzumçu i cili ishte i pranishëm për të shpiguar fazat e operacionit të shkatrimit të armëve kimike. Bonino ka shpiguar se Italia është pjesë e këti operacionin dërkomtar, duke u bërë kështu hapi i parë për të pasur një lindje të mesme pa kimike. Ajo ka nënvizuar gjithashtu se Italia përveç se ka vënë në dispozicion një port të saj ka ofruar edhe një kontribut financiar për operacionin e shkatrimit të këtyre armëve në kuadrë të marveshjes në dërkomtare. Ndërsa Ministri Lupi nga ana e ti ka shpiguar se transportimi i 60 kontenjerve do të bëhet nga ANIA në anje, pa prekur tokon italiane dhe operacioni do të kryhet në sigurit të plotë.